Kryeministri Berisha është shprehur i zhgënjur nga përgjigja e numrit 2 të Partisë Socialiste Gramoz Druçi në lidhje me ofertën e bërë nëpërmjet letrës së drejtuar nga numri 2 Demokrat Astrid Patozi. Megjithse nuk e kurseu komentet e tij në mbledhjen e grupit parlamentar Demokrat, kreu i Selis Blu shpreh hapur për bashkëpunim. 4 ditë më parë ose 5 ditë Zoti Patosi në konfidencialitet të plot ju drejtuam me një letër Zotit Druçi që të nisim punën edhe gjatë këtij sesioni për dëshmuar, për dërguar sinjalet më pozitive. Të nisim punën për reformën, për plotësimin e rekomandimeve të OSBOD-it që ekzistojnë dhe atyre që vijnë. Përgjigja ishte se kemi të bëjmë me një qeveri fashiste orientale dhe ky ishte termi fundit i një fjalori që ka mërzitur aq shumë veshtë shqiptarve. Sidoqoftë, ne prapë qëndrojmë të hapur. Kret papritur duke marrë shkas nga një takim me një përfaqësitë të përndjekurve politik, Zoti Berisha i është kthyer një temë të vjetër, e cila sipas tij vjen të mbetet problem për këtë shtresë ligjit të lustracionit. Tashmë i premtoi se ligji do të diskutohet me ndërkombëtarët, por nuk harroi dhe gjykatën kushtetuese. Sërish të përndjekurit insistojnë për ligjin e lustracionit. Mendoj se mënism unilaterale pas vendimit të gjykatës kushtetuese duhet të peshohet mirë. Por një nismë me angazhimin dhe të institucioneve ndërkombëtare që kanë ndihmuar dhe ndihmojnë Shqipërinë në këtë fushë, kjo edhe mund të konsiderohet. Kreu i ekzekutivit bëri dhe një analizë të punës parlamentare që nga 2009 deri më sot. A e vlerësoi miratimin e një sër nismave të rëndësishme, ndërsa nuk la pa përmendur dhe bllokimin e një numri ligjesh për mungesës së votave të opozitës.